matuar qeveria dhe bashkia Shkodër prezantonin projektin e një pulle 100 metra të lartë e cila pritet ndërtohet në zemër qytetit. Të vëmë përpara këtij fakti të krym në një kohë kur për projekte kaq të mëdha duhen dëgjesa publike, të shqetësuar për dëmin urban dhe arkitekturor që kjo kullë paralajmon dikanos Shkodrës, të indignum nga mos respektimi nga ana institucioneve i drejtës tonë për qytetin dhe hapësirës që jetojmë, vendosëm të marshojmë sot bashkë me ju kundër betonizimit qytetit për të thënë jo kullave. Shumë veta mund të pyesin sot sepse mi jemi mbledh sot këtu. Jemi mbledh sot këtu sepse ndjen detyrim t'i dalim zot qytetit ton, sepse institucionet e ngarkuara me këtë funksion nuk po e bëjnë punën e tyre. Jemi ba sepse edhe ato janë ba pal për shkatërimin e qytetit duke i vu emrin zhvillim. Zhvillimi matet me rritjen e mundësisë për një jetë më të mirë në qytet, për shkolla të reja, për parqe, për objekte shëndetësore, për zgjidhjen e problemit të trafikut të rënum, pa tjetër dhe për hyrjen e qytetit e cila vazhdo dhe i mungon qytetit. Projekti KULS është një projekt spekulativ që shkel çdo rregull dhe ligj të planifikimit territorit në Republikën e Shqipërisë. Instrumenti i parë që është në kundërshti me këtë projekt është plani përgjithshëm vendori i bashkisë Shkodër. Ky instrument vendos limite në ndërtime dhe me anë të parametrave të zhvillimit dhe balancon interesat publike dhe private në territor. Projekti i ri ka jo më pak se 43.000 metër ndërtim të ri. Intensiteti ndërtimit nga 4 që është i lejuar shkon në 8.2 dhe 2 fishohet. Numri i lejuar i kateve nga 7 kate të lejuara shkon në 35, pra 5 fishohet. Lartësia në metra nga 29.8 metra e lejuar shkon deri në 100 metra lartësi. Parametri i cili 3 fishohet. Sa i përket distancave, kjo godin me këtë lartësi duhet të mbaj jo më pak se 36 metrë distancë nga kufiri i saj i pronës, gjë që nuk mund të realizoj dot. Kjo godin i heqë të drejtën e zhvillimit të gjitha pronave të tjera për rreth saj. I kërkojmë bashkisë që të orientoj si që duhet zhvillusin dhe të kryoj një dialog bashkëpunimi me to në mënyrë që edhe ato të mos kaloj në liash lishmëri dhe ky proces të bëhet transparent duke përshirë dhe profesionistët. Në qofë se bashkia tenton të shkel dhe të vendos interesat të ngushta okulte mbi interesat e qytetit, ne do të dalim prap këtu. Ne nuk e ulim kokën nga asnjë presion dhe kërcënim që vjen në adresën tonë. Dhe jemi pjesë e qytetit sepse e duam atë. Jemi zëri i tij dhe do t'i dalim zot gjithmonë. Në faktun do t'i bashkë thirrje gjithve atyne që janë kafe, atyne që po na njekin prej përpara, t'i bashkohen kësaj protestet, kësaj proteste që vjen nga shoqëria civile, sepse sot ne jena të thirrën për me i dalë zot qytetit ton, bukurisë së qytetit ton, kulturës së qytetit ton, historisë dhe trashëgimisë kulturore. Në 11 vite, kjo qeveri nuk solli asnjë investim për Shkodrën. Shkodra ka nevoja të mëdha, Shkodra ka objekte, monumente kulturet që po binë mrenë, Shkodra nuk ka nevojë për kulla, Shkodra ka nevojë për zhvillim, dhe nëse flitet për inovacion, inovacioni nuk është një kull e ndërtume dhe sjallun këtu jashtë të gjitha kritereve dhe jashtë të gjitha ligjeve, ne nuk dona dhe nuk pranojmë betonizimin e Shkodrës. Shkodra ka nevojë për lulishte, Shkodra ka nevojë për gjelbrim, Shkodra nuk ka nevojë mu basi krye qyteti Rilindas, Shkodra ka nevojë me marë frym, ashtu si që ka marë gjithmonë, dhe mos ti nërtohen kullat këto për me i marë dhe frymen. Mollën asot përbal një projekt ideje për me nërtu një kull. Të jeni të binon se nërtimi i kësaj kullet i hap rrugën nërtimi të kullave të tjera. Kullat nuk janë zhvillim, kullat janë pastrim paresh i krimit dhe i drogës. Kullat nuk sjellin zhvillim. Këtu flitet për kate banimit, për shtëpi banimit. Po ku i doni me a shit këto hymje apo këto shtëpi banimit? Njerëzit po ikin, trinë po ikin se nuk gjejnë shpresë. Po pse kulla dhe shtëpitë e banimit do të sjellin shpresën? Këtu ka nevojë për shumë e shumë e shumë gjëra më të mëdha.
Prandaj unë ftoj qytetarët të mlidhen. Kjo është protesta e parë. Dhe unë e përgëzoj shumë shoqërinë civile, aktivistët që kanë marrë përsipër organizimin e kësaj proteste. I ftoj që kjo protestë të vijojnë dhe të mos ndalet. Dhe shpresoj që këtyre protestave, këtyre nismave, në mbrojtje të qytetit dhe në mbrojtje të trashëgimisë së këtij qyteti, në mbrojtje të lashtësisë së këtij qyteti, të bashkohen të gjithë qytetarë me ne dhe të mbrojmë interesin e Shkodrës. Sot jena për Shkodrën, sot të gjithë na këtu jena se e dona Shkodrën, prandaj ta dona dhe t'i dalim zot, sepse sot Shkodra ka nevojë për ne. Të bashkova thirrjes së qytetarëve të Shkodrës në këtë protestë që tregon dashurinë që kena për Shkodrën, dashurinë që kena për këtë vend, për respektimin e ligjit. Ndërtimi i kësaj kulle është fillimi i shkatrimit të Shkodrës, fillimi i shkatrimit të identitetit të Shkodrës. Me këtë fillim, me këtë prezantim të këtij projekti, po fillon edhe ndryshimi i planit përgjithshëm vendor, një plan përgjithshëm që është miratuar qysh në vitin 2017. Por me fondin e parë që u dha Bashkisë Shkodër nga qeveria që në shtator të vitit të kaluar, filloi edhe ndryshimi i planit përgjithshëm, filloi ndërtimi ose shkatërimi i gjithë qytetit. Prandaj i duhej edhe Shkodra e Edi Ramës, i duhej për të vuk dorën edhe në Shkodër si qyteti i fundit ku nuk mundi të hynte deri tashti. Prandaj të gjithë ne, të gjithë shkodranë, të jemi të bashkum për të mbrojtur qytetin, për të mbrojtur identitetin ton, për të mbrojtur zonën historike, arsyen për të cilën edhe të gjithë turistët vinë në Shkodër. Të gjithë bashkë për mbrojtjen e qytetit. Është shumë e dhimbshme që gjendemi përsëri në rrethanat e gurit të Sizifit, i cili ngjitet e ngjitet e ngjitet dhe rrokulliset nga malit e poshtë për të filluar sërish rrugën e mundimshme. Unë solidarizohem dhe përgëzoj të gjithë qëndrestarët këtu në Shkodër, që po i thonë stop tiranizimit, si ka shkruar tani aktivisti Aleancës Titi Seranaj, tiranizimit të Shkodrës, Shkodran, dhe po i flas tani pjesës shkodrane, e cila nuk ndodhet këtu. Kishim shpresë tek ju që nuk do t'ja dorëzoni rilindjes Shkodrën. Dhe mendoj që është turp për ju që ja dorëzuat rilindjes Shkodrën. Vall ju gënjeu apo u shitët për dy çika parësh, se nuk besoj se ju kanë bërë të pasur ju shkodranët e thjeshtë. Ndoshta vetëm një grua shiri shumë afër pushtetit, po jo juve. Si e hëngrë sa punën për djath, o shkodran, ju që thoni kush o shkodran, të tana i ban, do të bëni val dhe kullon, që ta justifikoni këtë shprej populore, po është turp, bre. është turp. Ne nuk jemi kundër modernizimit, nuk jemi kundër zhvillimit, se gojët e liga kështu kanë thënë, që kur mbronim teatrin, fare mirë, mund këtë vënd edhe për këto ndërtesa moderne, që unë nuk e kuptoj pse janë vënd në garë me qejtë, kur fare mirë mund të shtrien më gjërë në tokë, të kenë nuk e di një nivel i cili të shkoj për shtatë edhe nivelit përgjishëm të banesave historike të qyteteve, por mund në zemrën historike të qytetit, të qyteteve, kjo është e pafalshme, më të roqi vëmëndje një parull këtu, që a ka në Venecia kull. Sigurisht jo, sepse bota, europianët e kanë treguar që janë njerëz të mençur dhe një nga mençuritë e tyre është që të mos u lëm qyteteve, sekteve si rilindja. Prandaj tregojuni dhe ju që jeni të mençur. Ndryshe nuk do keni më për çfarë të krenoheni. Nuk do keni më gojë të thoni që jam krenar të jem shqiptar apo që jam krenar që jam shkodran. Nuk do keni më gojë, do thoni vetëm që jemi bërë për turp dhe faqa e zezë, po i bëjë thirje ndërgjegje suaj, ndërgjegje se gjithë qytetit, veproni sa jeni në kohë. Rok Shqipria, rok kultura, rok trashëgimia kulturore, rok populli shqiptar.
shtetarve të vendit se janë tradhtar, po e shpërbëjnë shqiptarinë. Po e shpërbëjnë. Historia fillon dhe mbaron me ne, thon ata. Nuk ka asgjë përpara nesh. Mos i lini të bëjnë mos karavokun e tyre, mos shoni ujë në burimin e tyre, mos u ktheni në sklever. Pavarësisht se si i kemi bindjet politike, pavarësisht se si i kemi edhe ato bindjet fetare, pavarësisht se ku shkojmë falemi në mëngjes apo në darkë, Shkodrën besoj se e duam të gjithë shqiptarët pa kushte. E duam atë Shkodrën ku lindi djepi i demokracisë, e duam atë Shkodrën e bukur kur filloi dhe reagimi i parë antikomunist. Ndaj sot, në fakt, ndjehemi të gjithë të dhëruar se Shkodra po i kthehet modelit të Tiranës, që nuk është gjithë tjetër veç se modeli i betonizimit, apo thën shqip, modeli i pastrimit parave. Ishte një fatkesi shumë e madhe në fakt që këtu ndryshuan gjërat për qytetin e Shkodrës dhe shumë shpejt falangat e krimit që e vodhën Shkodrën me 14 maj, sot po shëmtojnë Shkodrën me parat e krimit, po e shëmtojnë Shkodrën aty ku Shkodra nuk e meriton. Ne vim nga Tirana, apo me Shkodrën ndjehemi shumë afër. Ndjehemi shumë afër në gjithë konceptet, se edhe kur erdhëm në 2020-ën për të mbledhur firmat për ndërtimin e teatrit aty dhe ashtu siç ishte, Shkodra në fakt na priti ashtu siç ditë presi Shkodra. Me shumë dashuri, me shumë besë edhe me shumë karakter demokratik. Tani, pyetja që ne duhet i bëjmë të gjithë vetës, me të vërtet e humbëm betejën e 14 majë, me të vërtet sot rilindasit duan të shkatrojnë Shkodrën. A do të lejojmë ne që rilindasit të shkatrojnë përfundimi Shkodrën? Apo do të reagojmë dhe do të mbrojmë duke menduar të gjithë se jemi pjesë e Shkodrës? Nëse ne mbrojmë Shkodrën, unë mendoj se ne gjithë mbrojmë Shqipërinë. Mbrojmë një pjesë të historisë tonë, mbrojmë një pjesë të trashëgimisë tonë, mbrojmë demokracinë dhe pluralizmin. Ndaj është shumë e rëndësishme, jo reagimi për një kull, është i rëndësishëm reagimi që duhet bëjmë ndaj një vendimi anti-interesit publik, një vendimi antiligjor që nuk merë në konsiderat interesat e popullsisë të Shkodrës. Ndaj unë them se jemi shumë më tepër për të bërë bashkë për të mbrojtur Shkodrën, se sa për të ndjerë të gjithë pasivitetin e kafeneve dhe për të thënë shmë duhet mua. Jo, sot është dita që se cili prej nesh duhet reagoj në ato më të voglën e ti, e saj, që në darë kur shkojmë shtëpi, të kemi mundësi të kemi përgjigje. Çfarë bëm për fëmijët tanë? Çfarë bëm për familjet tona? Çfarë bëm për Shkodrën, për Tiranën, për Shqipërinë? Ndaj, është një shprehje shumë e madhe. Mos prit çfarë bën vendi jot për ty, po çfarë bën ti për vendin tënd. Unë dhe gjithë ne që jemi këtu, për cilën po ulem për qytetin, them se ne kemi zgjedhur të bëjmë ato pjesën tonë në shërbim të dheut. Duke mbrojtur Shkodrën, unë mendoj se ne mbrojmë gjithë Shqipërinë. Stop betonizimit të Shkodrës, stop shfrytëzimit të pasurisë, trashëgimisë kulturore të Shkodrës. Shëndetje gjithë popullit të Shkodrës, sidomos qytetarëve të vjetër, të cileve i përket ky qytet më tepër dhe në ndërgjegjen e tyre vlen gjapu për këtë kulla të palejushme në të gjitha drejtimet, në drejtim të arkitekturës, në drejtim të kulturës, në drejtim të environment, të ndotjes akustike, të gjitha gjërave, kjo kullë do të sjellë në qytetin tonë një rëmuj, një maskaradë të ndërtimit që mund të qëmë kështu. Dhe
ne duhet luftojmë parrishtur që të ndalojmë këto ndërtime që prishin qytetin tonë. Telefonin vetë. Un jam një ndër pronarët e trullit aty ku është ndërtuar Rozafa vjetër dhe ku po ndërtohet Rozafa re. Ne jemi shumë të indignuar që mas 30 vjet gjyqeve të parrishtura, të gjitha të fituara dhe nuk lejohemi të hymë në tokën tonë, aty ku gjyshri tanë e blen me arë, ashtu si gjithë të tjere dhe shumë qytetarë tjere, të cilët jemi të diskriminuar për 34 vite, që ligji zbatohet për dike po, për dike jo. Kjo nuk është as pak demokraci, edhe ju lutem shumë popullit të qytetit Shkodrës të ngrisim zanin me të male, që mos na diskriminojnë kështu, në një Shqipëri kaq të vogël dhe në një qytet kaq të bukur siç është Shkodra, mos të diskriminohemi, mos të shikojmë partitë, të mlidhemi të gjithë në një trup të vetëm, të dalim zot qytetit ton dhe mos të kemi inat partish ose militantësh, ose kjo i përket vetëm qytetarëve të Shkodrës, pa dallim feje, pa dallim partie. Ju lutem shumë të mlidhemi të gjithë, protest mas protestës, të mos lejojmë këto kulla të prishin arkitekturën e qytetit tonë dhe vjedhjen e pronave të qytetarëve. Ashtë koha me tregu që nuk i hapen dyren pastrimit pojave për mes nërkimit kullave. Të vanat nga KLSH dhe Instat na tregojnë se parat për ndërtimin e kullave nuk justifikohen ligjërisht, pasi vetëm një pjesë e shumave kalon në sistemin bankar. Kjo hedh fijet forta dyshimit të kompanitë që marrin përsi për të ndërtojnë kulla. Në rastin konkret, në këtë dokument, që të rejap dhe mamapa edhe medias, ku një ndër kompanitë pjesë Rozafa Group që do t'investoj për kullën, sinjalizohet me shkres për mos shlyrje detyrimeve tatimore në vlerën 970.000 euro. Kjo shkres është e vitit 2013. E gjithashtu nëse mbledhin fitimet e deklaruara të këtij grupimi, nuk arrin të shlyrin as taksën e ndërtimit për 8% ndaj bashkisë Shkodër, nëse ky investim për 30 milion euro është realizohet. Si thoni ju, a është më të vërtet kjo kompani pas këtij ndërtimit? Zhvillimi duhet ba duke ndjek planin urbanistik qytetit, duke ba transparent e duke u konsultu. Nuk mundet me vendos vetën për ndryshime që sjellin pasoja për dekada, ndërkohë që janë vetbesu vetëm për 4 vite me qeverisë. Më thoni, a jeni gati me i leju me vendos vetën apo do i kundërshtojmë? Do i kundërshtojmë! Nuk kena nevoj për një Shkodër e një Shqipërin maja. Kena nevoj me jetu në një vend normal. Nuk kena nevoj për centralizim. Kena nevoj me vun funksion të nda martë e vendit. Hijet e kullave që mbulojnë qendrat zakonisht kryojnë geto periferike. Njafton me bërë një gjiro dherën kira sa për në tepe për me kuptu se dherë kombrin administrimi qytetit. Ku nuk e trotuar me shty karocën e fmis, edhe du të më kujtes ma shbjen buseta pak a pak, alon vitin 2024. Kshihen pas gjishti se ashtë investim privat, e në fakt, krye fjala e kësaj qeverisje ashtë formula investimit për mes privatit, ku pas privatit që ndronë gjithmon një drejtar, a ish funksionar që favorizohet, sepse depoziton përqindjet në logarit offshore. Kemi rastin e incineratorve apo kompanit 5D si shembull të freskët që ka ndodhur kjo gjë. Është e vërtetë që qyteti ka mungesa dhe potencial të pashfrytëzuar. Por shumë më hishme e inovative do të ishte të shtoheshin qytetit një si urbane të reja me gjelbrim e urbanistik si pas funksioneve për rezidenca, shërbime biznesi ose shërbime turistike. Shkodra ka një balin urore krejtësisht të pashfrytëzume, apo hapsina tira, dhe për ma te për ka nevoj me ushmang që të bëhet një qendër të tetë e ngarkume, si që është aktualisht në luftë për me rujtë pakije historike. Duhet të vetë isona se nëse lejojmë
ndërtimin e kësaj kulle do të kemi pasojat pari kuperushme për qytetin. Dhe kjo protest le t'i shërbejnë si këfjellim atyre që kërkojnë në nështrim qytetarë. Deri këtu ashtë caku. A do në nështrona? Jo! Ja! Në vështërsi, gjithmonë qyteti ashtë bashku, sepse aty është forca të bashkimi. Dhe gjerë rastin t'i bëthirje bashkësive fetare, faktorve politik të gjitha kohëve, ekonomik e social, që të bashkona për këtë kaos të drejtë. Shkodra reagon. Ju falenderoj gjithë dhe për pjesëmarrjen.